Që nga e përballueshme. Është e përballueshme, okej. Mrekulli. Kështu e ha gjithmonë. Çfarë ke bërë me vile? Ua, jeta paransile. Dogji? Je pa kuj more. Përshëndetje të gjithë, mirë se vini në Flak Fare podcastin më djegës në qytet dhe jo vetëm. Siç e do zakoni, unë falenderoj fillimisht gjithë ata që na ndjekin nëpër diasporë, sepse por kishin përshëndet nga Irani, ore, besoj. Ka qenë mashtrim, sigurisht nuk besoj se është dikush në Iran këto moment, ose nëse është, tu uroj shumë fat. Megjithatë përshëndes gjithë ata që na ndjekin kudo dhe sigurisht shqiptarët, ju ftoj që na ndiqni në Hoje Media, është e lehtë fare, një subscribe dhe sigurisht në Flak Fare Instagram, TikTok dhe Facebook. Duhet të falenderoj gjithashtu sponsorat pa të cilët ku do shkoja unë, Argjendari Donaldo, jeni përballë qendrës Top Tani, lehtësisht, mjafton të kaloni ato vizat e bardha, del përballë, aty jeni dizajne nga më të bukura dhe çmime super konkurruese. Bun, rumin më trendy dhe më të... E ti mos e bide efektet, jam kështu si dikur në Tepelen që shikoj Jean-Claude Van Damme. Jean-Claude Van Damme në Tepelen e dublonin të gjithë Tepelen, i bënin gjitha zhurmët. Gëzuar me bubut gjithve. Nuk isha unë. Sallamet tona me shije dhe përbërës të mrekullueshëm për gjithë tryezën shqiptare, efektet audio sikur se ju thash dhe sigurisht këto janë në rregull. Sa njerëz në këtë botë mund të kenë thënë që kanë njohur personalisht Ritën, Duën dhe Beben, një. Dhe sa njerëz mund të thonë personalisht që krahas një produksioni gjigant si Big Brotheri mund të jenë një pikë referencë e jashtëzakonshme për gjithë njerëzit për të parë krahas Big Brotherit me njërin sy televizorin dhe me një sy të shikojnë memet dhe humoret që bën ky person. Sigurisht Andi Vrapi nuk është vetëm kaq, është një gazetar prej vitesh tashmë në tregun mediatik shqiptar, kryesisht showbiz, dhe tashmë me sa më dha pak informacion, është duke marrë dhe me gjëra të tjera për të cilat do të diskutojmë. Andi Vrapi, mirëserdhje në Flak Fare, faleminderit shumë. Guilty as charged. Guilty why? E pranoj gjitha. E pranoj. Si të kam? Mirë se gjeta një herë dhe shumë kënaqësi. Unë kam ndjek që në fillimet e këtij podcasti, që është shumë ndryshe nga të tjerë dhe bravo për këtë, edhe thoja gjithkohës imagjino më ftoj punë si ha pikantet, si do i them jo, dhe ja ku jam këtu me këmbët e mia. Ma the që nuk i ha pikantet, e di që nuk i ke marrëdhënie të mirë. Po jam vesh me të kuqe për të treguar që ka diçka më pikante se ushqimi. Kjo mund të ngjaj shumë keq, por s'është ashtu siç e mendoni. Që je ti në vetë. Janë komentet e tua kryesisht pikante. Si të gjej, si të kam këto kohë? Mirë, shumë mirë më gjen këto kohë. Domethënë në mes të Big Brotherit dhe në prag të fillimit të fermës, kështu që. Se ti do merresh dhe me fermën tani. Unë merrem me çfarë do të gjej që prodhojnë televizionet tona. Nuk është se ke racizma kështu, domethënë. Ore ti paguhesh nga këta, domethënë. Ka thash e theme, thon Majtas Djathës që ky paguhet për të domethënë të marrësh tash e themet, unë kam filluar të paguam që Big Brotherin e parë nga Donaldi, kaluam pastaj Big Brotherin e dytë nga produksioni kundër Luizit, te i treti me Romeon, pastaj filluan. Cili nga këto është e vërteta? Asnjëra fatkeqësisht do doja shumë të paguanin. Se nuk i kthen këto të vërteta. Po se ke një lloj influencë. Apo humbet ajo pastaj. Po liria jote për të. Vërtetësia dhe liria. Ajo referenca që ti the nuk do ishte pastaj nëse unë do paguash sa ke njëri sa ke tjetri, domethënë ti dhe ja ku jemi këtu si fakira. Pa lek. Nga këtu njëri është fakir. Unë. Tek çift. Kush është fakiri? Teku, ja unë. E shikon? Po të dy fakira jemi, mos e vi mendjen. Okej, do të pyes edhe për Big Brotherin, do të pyes për të gjitha, sigurisht ti kryesisht në të gjitha daljet ato intervista që kam parë të tuat, unë personalisht ne duhet jemi njohur këtu e shumë vite përpara, duhet të ketë Unë ty të kam njohur që kur ishe pjesë e Mbet TV-s dikur. Pastaj unë fillova punë 17 vjeç, që sapo ishte ribranduar si In TV, pastaj fillova me Thumbin dhe aty pastaj jemi njoh tek prap 2016-a, 2017 apo. Diçka ditë. Pra u bëm rreth 10 vjet që të shoh. Në fakt je vetëm 27 vjeç. Po dhe ke gjithë eksperiencë. Shumica më thonë që dukesh si 22, dhe unë kam ngel edhe kur më pyesin sa vjeç je 22, pastaj këtillom jo si më 22. Unë nga që të njoh prej shumë vitesh nuk ke se si të kesh nisur që 8 vjeç të punosh, prandaj kjo është e gjithë idea. Megjithatë vërtet dukesh matematikën që përdorin disa nga personazhet tonë, edhe mund të them që janë 8 vjeç. Po 77 27 nuk diskutohet. Tani si me salsa para la provosh një herë eksperiencën. Ja, ajo është. Ja filloj me nuhati tani. Unë jam dem, do të vdes për ushqim. Por
Kur thua, domethënë ti je dem, çfarë kuptimi je me Partizan? Jo, jam me Tiranën. Për të zemra është këtej, për të bëra një gafë. S'ka gjë, mua mbra zemra këtej djathta. Si jam as me PD-n, jo. Pra, thash mos ishte metaforikisht ajo, nuk e as me PD-n. Ma e të kuqe, sot është veç si... Që nga e përballueshme. Është e përballueshme, okej. Mrekulli. Kështu e ha gjithmonë. Durojmë fillim pastaj. Okej. Je tip optimist kështu, je domethënë e çan detin, domethënë i futesh. Kjo s'është optimizëm, kjo është budallallëk ta çash detin kë. Po optimizmi ka një lloj budallallëku brenda. Po un për një periudhë shumë gjatë kohës, sidomos pas 2024-s, e kam qenë vetëm optimist radikal. Akut, optimist. Sepse edhe në gjërat më të këqija që mund të ndodhin, unë kisha prirjen për të parë gjëra pozitive. Pra, ndoshta gjëja më negative që mund të ndodhë njeriu që është vdekja, unë mundosha që ta përballoja duke pa anën pozitive ose çfarë të mire mund të kisha unë nga kjo situatë që mund të ishte fatale për shembull. Jo duke qenë nga ata njerëz që gëzohen, por pasi ti e përjeton negativisht, shef pastaj edhe një dritë në fund tunelit. Edhe në shumicën e situatave, në shumicën e debateve, apo gjërave që më ndodhin, apo që i ndodhin të tjerëve, mundosha që të anën më pozitive që mund ndodhte. Qoftë kjo edhe nëse vënosha 5 minuta, thoja ka një arsye pse jam vënuar 5 minuta që nuk është detyrimisht negative. Dhe kjo më ka ruajtur dhe shëndetin mendor për gjatë gjithë këtyre viteve. Je hiperanalitik, domethënë? Për një periudhë gjatë kohë kam qenë shumë. Kam pas overthink, siç i themi në të mbimenduarit situatave deri në detaje, derisa pastaj fillova terapinë edhe pastaj isha më i qetë. Sepse kur ti bën overthinking, shumica e gjërave që ti mendon që të ndodhin aktualisht nuk të ndodhin. Ti mendon sikur të ndodhin, edhe ti përjeton ato gjërat që janë në kokën tënde dhe që nuk kanë realitet. E ke kaluar edhe ti po themi një dallgë? Si të gjithë kemi kaluar faza. Shumë dallga, si të gjithë njerëzit, se nuk është se jam unë i vetmi, po kam mësuar të bëj surf pak, kështu që ke mësuar e shijoj dallgët, kështu që është. Bukur. Salca e dytë se më ftohesh, Andi. Unë thash me vërtet, jam optimist, po jo kaq shumë. E more se. A vash? Nuk pyet. Kjo që ka mirë. Jo, pse shkon me natë, më burr, ç'është ky muhabet? Ne jemi për çef, Ku shefi natë do? Ai më shikon me natë mua. Është mësuar me goca një podcast, prandaj shef me natë. Po qartë, po do të thënë kalon në mes, na shikosh të dytë pak, mos më drejto vetëm mua. Dakor, nuk është muhabet. Ha. Do je. A vazhdo shpejt se nuk përballoj më. E mbyllë me dytën dy. Jo, thash vazhdo, jo mbyllim. Jo, thashë mos. Jo. Në këtë histori se nuk e kam thënë ndonjëherë, po e tregoj për herë të parë, në këtë historinë e Flak Fares, vetëm njëri nuk e ka dalë deri në fund, është Stefi nga vëllezërit Koçar. Gjithë tjerët e kanë çuar deri në fund. Dhe këtu kemi pas edhe goca. Domethënë unë jam gar me Stefin. Po, jenë gar me veten një herë. E rëndësishme është që ti të ndjesh komfort. Dje kse ishte kjo? Me veten jam rregull, po me Stefin aty më hamola. Dje kse ishte si të duk? Jam okay. E mos e përballoke mirë. Është okay, domethënë jo. Duhet marr parasysh që jam person që s'ha kurr djegse dhe vi nga një familje që çdo gjë e shoqërojnë me ose me hudhra, ose me speca djegës, ose me turshi djegës. Nga jeti Andi? Se unë ma bësh të pyetje. Në këto momente? Po pyetje normale, pse duhet, domethënë, njihesh tipit dihet botërisht kjo? Sigurisht, domethënë jepet në shkollë, në mësim. Jepet mësim, domethënë është filani, është nga filan vend, domethënë. Edhe shkon nga emri vrapi, duhet të jesh o lushnje? Ose po lushnja është këmbë të shpejta? Ose është një fshat. Kenya. Ata janë vrapus. Do doja të kisha ti parë të njërën njerëzve, apo jo, së teatr. Jo, më mund të hash sa duash, sa duash. Jo, mësova keq, jo. Është podcast shumë. Jepi, jo, realisht, shko vrapi ka Tirana. Tiranës. Po, vrapi ka Tirana, është dhe futbollist i famshëm për shembull. 24 Karaç. Është dikush që ndjek Artiola Toska dhe bë beta Artiola Toska. Nuk them për Zotin, them për Artiolën. Je ai Tiranës? Po. Je nga dyja palët, puro Tiranës. Dakor, dëshira ose lidhja me profesionin se 17 vjeç realisht shumë herët, shumë i vogël. Po. Është vërtet 17 vjeç, nuk është se po, nuk e i qartë çfarë. Ç'ne? Unë në fakt memoria më daton pak më herët që 12 vjeç, kur shifja televizor. Edhe shifja këto programet, Grammy Awards, American Music Awards, Oscars e gjithë to. Edhe kisha dëshirën të isha aty, domethënë. Edhe po bëja llogarit me vete. Për të kënduar, fatkeqësisht s'di të këndoj. Për të kërcyer, veç popullore që mund të kërcej. Cila ishte mënyra? Ishte mënyra nëpërmjet të qenurit gazetar ose figurë mediatike. Edhe ajo ka qenë, si më thënë, dëshira, pastaj ajo dëshira nuk ka ngelur vetëm dëshira për
dalë në televizor për dëshira për të pasur një impakt tek njerëzit, tek publiku, te shoqëria rrjedhimisht, edhe për të përpjekur për të ndryshuar ato aspekte që ndoshta mua nuk më pëlqenin që adoleshent, e më vonë kjo gjëja ka ngelur, si më thon, themeli i gjithë karrierës time dhe që unë mundohem të bëj edhe sot e kësaj dite. Edhe kjo unë mundohem ta bëj edhe në qoftë të memet, përpiqem që t'jap një lloj mesazhi, paktën ashtu siç unë mendoj për gjërat që nuk shkojnë në shoqërinë shqiptare, edhe që unë mendoj që duhet të ndryshojmë për të pasur një jetë më të mirë të gjithë bashkë, kolektivisht, po edhe individualisht pastaj. Kjo ka qenë dëshira e parë primare, domethënë, që më pas gazetarore. Po sa herë dikuluar që është, mashallah. Po dakord, po cilat janë këto dhe direkt pas salsës tret? Cilat janë këto mesazhet që të shqetësojnë më shumë në këtë realitetin shqiptar, se e dua mendimin tënd mbi. Unë mendoj që ka shumë. Po kryesoret që duket sikur kjo Shqipëri ka ngecur. Unë mendoj që gjëja që nuk shkon me shoqërinë tonë është mungesa e empatisë. Pra ne si shoqëri kemi mungesë të theksuar empatie. Çfarë do thotë? Duke qenë në shoqëri e traumatizuar, që akoma nuk kemi shëruar traumat e 45-90-s, lëre më të traumat e pas 90-s. Ne nuk i pranojmë gjërat që na lëndojnë si shoqëri, pastaj individualisht. Edhe këtë e shpreh në mënyra shumë agresive. Pra, nëse dikush publikisht pëson një problem të caktuar, ne fillojmë menjëherë ta gjykojmë, sepse ndoshta mund të e kemi të përbashkët atë lloj problemi me atë person, por refuzojmë ta njohim si problem tek vetja dhe e sulmojmë, dhe si e sulmojmë duke kritikuar personin tjetër. Ndërkohë që unë mendoj që ne para se të gjykojmë duhet të jemi pak më shumë empatik. Pra nëse ti pëson, marr një rast për shembull me Big Brotherin për shembull. Të gjithë gjykuan Malin pse nuk takoi të jatin. Kur nuk u mundua askur që të futej në këpucët atë djali, pse ky fëmijë nuk dëshiron të takojë të jatin. Dhe këtu ka një problem shumë të madh që ndoshta ne nuk e dim në brendësi, por ne as mundohemi ta kuptojmë pse. Pra pse një fëmijë refuzon në thelb të takojë të jatin? Çfarë ka ndodhur në këtë familje? Por shkojmë direkt me këto mesazhe që prindrit janë kështu, prindrit janë ashtu, shkojmë direkt pastaj te problemi tjetër që është morali. Që jemi një problem shumë të madh me moralin. Bëjmë si moralist apo jemi moralistë? Domethënë si popull, unë do thoja pak që anojmë nga popull imoral. Jemi ne që kanë imoral këtu? Sigurisht, shqiptarët, sigurisht. Po pse më jemi? Ç'kemi ne që... Të kaloj te salsa 4 tonë? Ta bëj pak më pikante. Bëj pikante. Po pse më jemi imoral ne si gjithë njerëzit e tjerë? Por ndryshe nga njerëzit e tjerë, ne nuk ja njohim. Dhe duke mos e pranuar, kjo kthehet në shqetësuese. Pra ti kur shkon në terapi, u bone ti na tregu neve shqiptarëve tani që kemi moral ne. Do ishte një koment klasik Instagramit. Edhe vine sa shumë po. U bone ti. Pra u bona. U bone. U bona. U bone. Ha, dogje. Po vajti keq. Jo, nuk di unë, ç'kem mbaj unë. Mbaj ore. Edhe e treta. Po isha te morali, se unë kam punuar për një periudhë shumë gjatë në klub. Në klub jetë natë? Jetë natë. Në klub FM? Jo, në jetë natë. Ka qenë klubi më i atij viti, ka qenë në blog, vazhdon ekziston akoma dhe kësaj sote, po s'po e përmend se ti do thuash pastaj do kërkosh përqindje për reklamën. Kam punuar në Magic Club. Në Magic Club? Po, dikur ish Lollipopi. Në blog. Se është me breza, domethënë. Ca breza e njohin si ish Lollipopi, brezi i ri e njeh si Magicu. Domethënë është. Unë i njoh të dyja. Po. Ish Lollipopi. Edhe kam parë shumë gjë, domethënë, edhe kam punuar për një vit çdo natë. Ka qenë periudhë që klubi funksiononte çdo natë. Dhe aty shija gjëra që s'po bënin sens, domethënë. Edhe çdo natë, domethënë. Çfarë shihje për shembull që s'bënte sens ty? Po, burra që gjuanin çuna të rinj për shembull. Në çfarë kuptimi gjuanin? I binin me grusht apo? Jo, reagimi i parë do ishte do donim të ishim ashtu, po jemi kundra dhunës, kështu që ishte. Qartë. Edhe ti shije, domethënë, ndërkohë një shoqëri që e sulmon kaq shumë këtë aspekt, pra. Prandaj shkohet te me. Bravo ti. O ty të kam pa u te VIP-i. Gjuna apo e gjunin këtë? Atë ishte diun të shis. Ata mos e informacion. On dilja sken, pastaj ikja nga skena zia. Po çfarë problemi ka që, domethënë çfarë problemi ka se, çfarë problemi ka. Domethënë sensin, shiko. Jo, që ta, domethënë, unë nuk mbaj qendrimin tim personal andi. Ja, ta them cili është problemi. Ja, ma thuaj. Për një shoqëri që e paragjikon kaq shumë, marrëdhënie për të njëjtën gjini. Është problem kur pas orës 8 të darkës bën diçka për të cilën e sulmon gjatë ditës. Nuk po flas vetëm për këtë, po flas edhe për ata nuk përfaqësojnë, ata të klubit aty nuk përfaqësojnë gjithë shoqërinë. Qartë.
E më nëse, shikoj, kur ka shumë moral Andi ka dhe hipokrizi pastaj, domethënë ajo dihet. Po janë probleme të lidhura zinxhir pastaj. Po. Edhe unë mendoj që duke i folur sa më shumë, sepse është kjo pastaj që ne do na thonë po pse flisim për këtë, Shqipëria ka shumë halle. Sigurisht Shqipëria ka shumë halle. Ka njerëz që flasin për hallet ekonomike, ka njerëz që flasin për halle politike që na ka ardhur aty ku s'mban më. Dhe ka njerëz që flasin për aspekte sociale të shoqërisë. Po këto gjitha lidhen, ë? Sigurisht lidhen gjitha dhe se duhet kesh lek që dëgjosh çuna sot. Oh? Fore. Po ti ne di. Po valla, jam ekspert ekonomie. Okej. Qa me po, shiko, çfarë do që dëgjosh sot Andi kushton? Se si do ta dëgjosh? Nëse. Oh? Por, a mos i bën kot i ke qenë dhe jetë. Na rrofne që kemi bërë gjëra pa lek? Pa lekë? Po më fal, ti kur ke flirtuar me partneren tënde, tashmë bashkëshorten tënde? Ja, akoma po i vuaj pasojat ekonomike në plan makro. Ke marrë kredi o bir? Vetëm kredia është më e vogël. Ti ke qenë dhe personazh publik, ti mund të luaje me këtë apo me cilën, pse kush si me cilën? Ke qenë thashë, ke qenë me personazh publik. Jo, kam qenë, po me cilën pjesë do luash që je personazh publik? Domethënë çfarë, shiko. Dgjoj. Nuk i intereson më asnjë shqiptari pjesa publike. Shqiptarit i intereson pjesa financiare. Mora zjal, mora flake, mora. Dakor. Interesante. Pra e bëm këta dhe ti ndërmjet këtyre memeve që bën nëpër Instagram e këto memet që do të përcjellësh tuaj një mesazh që ka të bëjë pikërisht me imoralitetin ose hipokrizinë që ka morali. Një nga aspektet. Një. Po tjetër çfarë shikon përveç moralitetit? Çfarë të shqetëson shumë? Se besoj se të kesh marrë në një. Edhe nuk më pëlqen mënyra se si ne nuk reagojmë për çështje që për naftën për shumë. Po, pra ne më shumë reagojmë pse Selina i tha këtë Rogertit apo pse ndodhi kjo gjëja në një format që ka zero impakt në jetën tonë të përditshme, dhe nuk reagojmë për gjëra që realisht kanë impakt në jetën tonë të përditshme. Jashtë për shembull në Itali apo në Francë apo në Britani apo edhe qoftë në Amerikë, showbizi trajtohet si çështje argëtuese në publik, nuk trajtohet si çështje thelbësore. Ndërkohë në Shqipëri është e kundërta, trajtohet si çështje thelbësore, sigurita jon varet nga këto lloj programesh apo nga situata që ndodhin në këto programe dhe nuk reagojmë për gjëra që realisht kanë. Po valla, të dhënë. Është Vezuvi. Dhe nuk reagojmë për çështje që realisht kanë impakt në jetën tonë, rritja e çmimeve, rritja. Po ti çfarë bësh si moralist kotash se e bosi ata? Problemi është që un kam dalë në protesta. Çfarë proteste ke dalë? E çmimit të naftës kur u bë lufta në Ukrainë që u ngrit këtu. Ti s'ke makinë, mo ç'a? Ka më makinë. Okej, po. Harrova, më theke. Më fal, atë pyeta ka parkim? Me çfarë do vija apo me kal? Tash kishte me kal, Lori. Parkoja kalin këtu. Po patjetër. Tani atë kopshi po tani këtu koste. Se ne jemi të kopshi, sapo zbuloj se do të vinë këta. Qose dikush do ta rrahi. Ne moja këta tatime po çat marrë. Se s'paguan tatime? Kujt kemi bërë këtë asnjë nuk i kam morti tatime, valla nuk i dua fare. S'paguan. Ja. Po dhe nuk mund ta them. Po unë shkreti që paguaj tatime. Çfarë tatime paguan ti? Po unë jam person fizik. Po unë person fizik jam. Po unë i paguaj, si paguaj? Çfarë paguan ti si person fizik? Po kur kalon një shifër të caktuar. I kalon 80.000 euro. Të kapa mat. Dakor. Unë kalova te 4, isha këtu. E bëret 4 ti? Po pse u dogja unë? Kalon unë bëra mo. Jo, ku e bëre ti? Kalo këtu. Hajde. E bëra mo. Hajde aty. Ore, bëra, maj mend që e bëra tani. Kthe e ke bërë këtë, boss. Prandaj të ngatron ngjyra. Bravo. Tani jemi te 5. Hajde. Do futemi. Ku ishte Stefi? Sa salca hungry? 8. 8. 5, 6, 7, 8 deri këtu. Ishim haçik sallam. Sallam po. Mos u kujtoj që bo sa lyva go marri. Bo. Hajde qysh. Avash. A mund ta hasi si akullor. U bë shumë queer këtë program. Në dy, shumë bëhet gjithmonë, ka këtë aftësi. Edhe me Stefin dhe Indri. Da. Se u fiksova me këta dy unë. Qa bërej? Nuk e lu fare? Fillove ti mos, ti shmang salcën e jo të tregojon me kë ishën klab, apo ndajnë e jenë. E mirë të shqit do të më falet se s'jam konsumator i këtyre gjërave. Shkoj, qëllimi është të hamore. Po hapra? Po të ham të lyre, jo të pa lyre, se ashtu... Nejse, si e priti familja zgjedhjen tënde që ti të fillosh gazetari e tjera mëra? A kishin ëndra, plane, qefe tjera për ty, apo ka qenë, cili ka qenë plani dhe ëndra? Unë kam qenë zënës ekselent në shkollë. Ma mërmëndja, duke shtre që e mori, e pasqyron komplet. Edhe kam qenë në të dyja fushat, edhe shkencore, edhe shoqërore. Si bestis shumë.
Jo, po s'kam qenë Po kështu. dukesh një mënyrë se si përgjigjesh. Jo. Pa mbaruar pyetjen, Jo. atëri ta them unë gjithë. Jo, nuk kam qenë nga këto që i thonin kur harronte zysha me dhënë detyra që ka harruar me dhënë detyrat. Nëse Jo. Përkundrazi, unë kam qenë edhe çik PS, domethënë, nga që kam qenë kështu me trupi dobës, kam qenë nga këto që hapesha, po, jo. Edhe përdorja, pra, domethënë përdorja interesin që kishin nxënësin tjerë ndaj meje, kështu që i kisha gjithë shokat e të forta. Shisje detyra gjëra kështu me radhë. Jo, nuk shisja, po I shisje domethënë po. I shisje falas, po që krijoje këtë networkun. Dhe me atë logjik, vazhdo si Lionel Messi, ore. Bravo. Si e pritën ata? Se na çove në Nuk kanë dashur. Çka kanë dashur ata për ty? Mjek. Po. Mjek, po dhe ti ke do shkoje ti si mjek do ishe. Imagjino ti ishte në Ku shkon ti me këtë smundje? Po, pra. S'ke shpresa plako, që do t'jetosh? Ik më mirë, ati e rahat, s'paguas taksa, asgjë gjë. Ekonomi ose juridik pastaj. Më kam madhe. Unë zgjodha gazetarin se isha mes dy zgjedhjeve. Pra, e bukur ishte që unë kam filluar punë kur isha maturant, pra isha vitin e fundit, nisa punë. Ekscelent, ë? Bravo. Unë thjesht, historia se si ka ndodhur, thjesht unë i kam shkruar Aulona Mustës, po kërkonte gazetar pa eksperiencë. Kush është? Aulona Musta? Ajo që nuk dinte që t'ishe bërë baba në intervistë. Ç'kemi Aulona? Sa i hidhur që është. Imagjinoj që e ka koleg gjithë ato vite. Nuk e kam kolege, e kam si punë mentore, është njeriu i parë që më dha mundësinë për të punuar. Aulona ke mentore më? Mentore, e kisha do. Duket, a nuk duket? Nuk duket s'na po shogoja? Po, në fakt po. Aulona është. Po dhe ngeli hatri Fatmës, po varja, mund ta presësh të çështjen e mentorizmit. Jo, presim pjesën e Fatmës. Okej, Fatma. Jo, ti ta fut sot. Edhe nisa punë. Jo, mos e sqaro, e thetësh, jam unë i ftuar, s'ka nevojë më. Fatma është si Benci, nuk ka nevojë për reklam. Okej, Rudim. Cila është arritja më e madhe në 10 vite karrierë? A më folë me maman ti? Bre të fala më. I bara, nga të tre. Nga të tre? Kush e i treti? Veti, Joni. Klabisti, grupit. Më thuash më shumë informacion për këtë. Ku e gjuanin fiks? Pastaj, se dia është beqare, është i martuar. Jo, është martuar, po shëndsi ka. Është martuar me një çun nga ata. Bravo Klabi. Se bëjmë shaka, mos e keq kuptoni, është. A nuk mos di të them një arritje, po mund të them që piku ka qenë të qerit njurinë e këngës magjike. Që besoj, unë jam përpjekur që të shkëputem pak nga showbizi më shumë, edhe të shkoj drejt kulturës, pra rreth ngjarjeve kulturore dhe gazeterisë kulturës më shumë se sa showbizi, sidomos në Shqipëri që është shumë sipërfaqësor, shumë muhabete pa thelb, domethënë që edhe ajo. Po dhe kultura o ando bosh është, nuk është se po ndonjë gjë. Paktën ti ndihesh më mirë ti. Ti mundohesh ti japësh njerëzve diçka më të mirë se sa thjesht muhabete kafenesh, domethënë. U lidhu ndau, pasu pa, postoj, më kë kishte. Edhe showbizi është, si më thënë, është fraksion i gazetarisë së kulturës, është një pjesë. Ne duke mos pasur një kulturë gëzuar. Është observues maksimum. Ne duke mos pasur një kulturë wow. Fal. Duke mos pasi kulturë wow. Detyrimisht nuk kemi dhe gazetari kulturore wow dhe showbizi wow. Ja prandaj të kemi ty, Andi. Që ta zgjidhun këtë çështje, po se zi se jam as këngëtar. Ku ishte e pesta? Ti edhe plot Bismillah. Ç'a bën mo? I bëri lëpsh. Jo, more të pesta jemi apo të gjashta? Jo, më e gjashta. Prit. E zonë emocione. Haje Klajdi. Pesë. Ja gëzuar miq. Kape. Të lutem. Ja, lyva. Se thon pastaj që ja, këtë duhet ta ha të gjithun që ta ndjej sa më pak të. Kë? Saltën. Dhe kalove direkt, dhe kalove si ilaç. Të nxjerr zjarr nga goja. E ndjej, hapuni. Më mirë vdeset lë skena në kamera. Jo, more. Jo, pse je kaq se dërdi? Sigurisht. Je shumë. Pa. Do një çikov dashka? E po. Zjarr nuk nxorra. Zjarr jo apo tym. Ku ka tym si shpazja apo si është ajo? Ku ka zjarr sa shpatym? Ku ka zjarr si shpatym? Po Klajdo, ku do veja pa tym, mor plak? Ku do veja pa tym? Shikoj, ke për me hile. Njeriu ka seder.
Vetëm në Shqipëri ndodh kjo. Në Amerikë e ke parasysh lishohen, më janë më. A mund vesh në e këngë kështu ty limanit qajmë tamam, faktën. Të kujt? Të yllit? Po, qajmë Kë tamam. ketë preferuar nga këta përveç Artiola Tosmës që e ketë preferuar? Kush është Për artisti i momentin preferuar? asnjë thjesht. Thjesht dua të jetoj. Për momentin asnjë të më zhduken. Vllachko, sigur dirësitë mo? Nga syt po. Ma jo t'jen Daj do diqte? Djegë? Kjo po. Është kështu. Analitik kjo po. Ua, jeta para syve. 10 vite kështu fium. Se ajo, e ke pasur atë me muzikë që është kone, e bëçu baqa. Fium. Në fillim ka qenë për shkak të punës, duke qenë se punoja në thumb, edhe me intervistat që bëja, edhe njerëzve për shkak të moshës nuk mi merrnin shumë Po parasysh. çfarë po më përgjigjesh? Po pra si unë njoha me divat, ato po përpiqem të tregoj, po marr gjenezën. Nise që Dhe jo vetëm me div. Si fillim Linda. Ti e ke me 3 divat kryesore? Po jo, kanë qenë zakonisht kur kanë ardhur Me koncert. Vezuvi. Ma falni. Me Duan dhe Meritën kanë qenë për shkak të koncerteve që kanë mbajtur këtu, ndërkohë me Beben kanë qenë kur ka ardhur për tërmetin e 2020, Si ishte si gocë 2019. Bebja? Shumë e mirë. Shumë e Të mirë. treja gocat janë shumë të Bebja mira. nga është në origjinë Saranda? Nga Dibra e Madhe. Futa kot. Pse më është e fiksuar mos sigur Bebe ishte nga Saranda? Asnjëra nuk është nga jugu. Të treja janë nga Veriu. Po. Jugoret janë bërë greket. Dua është nga Lushnja. jo more nga është nga Prishtina. Rita është nga Kosova, nuk e di nga cili vend. Andi, Bebe kishte vërtet d***ën është madhe? Sa s'duan të folë, ja. Ja, shqiptari tipik. Vërtet. Po t'ishe gazetari mirë, do shifje që unë nuk e kam parë në këmbë, unë e kam parë kam qenë tullur në makinë. Sa vend zinden se dili? Dhe nuk ka qenë fake taxi, se ti të njohin Klajdi. Fake taksi, ajo ishte taksi tamam, po. Do të A thënë, shketa po ikte në aeroport, po ikte merrte avionin. Unë- ore, po ç'të duhet njëra? Po pra ty. E më kot kurioziteti. Ti edhe i martuar. Jo kurioziteti valla për zotin. E di greja jote Po që ti interesohesh për... është i martuar. Po e ndjek im on TikTok. Ky s'të ndjek ty. S'është i vetmi. Unë të ndjek. Sa u bëre, sa ndjekës vajte ti, vajte goxha. Po kapim 80.000. Po shkon 80.000. Ndërkohë gjithë ato vite në për showbiz, bupi intervista njëra tjetra, jo. Vjen fenomeni Big Brother, bapi futesh dhe ti fillon të krijosh shumë I pari ka influencë. qenë përputhen. Me përputhen, po bravo. Ka qenë periudha e 2020-s ku unë ngela pa punë për shkak se programi në cilin punoja unë në RTS me Aldo Rexhon, u mbyll nga RTS, sa u përmend RTS. Shteti, sa të gjoj shtet. U mbyll. Thjesht ata gjuajtën rastin që ra pandemia dhe hoqën si program fare dhe unë ngela literalisht pa punë dhe pa i pagesë. Avash. Edhe duke qenë gjithë ditën në shtëpi, pandemi. Çdo bëja, fillova të e bëj me Big të tallja trapin në Instagram. Shumë mirë bëre. Dhe ishte periudha e përputhen njëshit. Ka shar ndonjëri nga këta olla që i komenton? Po, shar. Shar. Të jetë kapur të ketë bërë ore çan këto i shkruan këta i çan. Po, ka pasur. Ose ndonjë familjar i tyre ose ndonjë. Po, sidomos me Big Brotherin. Po, sidomos tani. Do të thënë. Tani këtë edicion. Edhe këtë edicion, po nuk është se unë jam, do të thënë, nuk është se. Po do të kërcënoj me jetë, ai thotë do të. Tani fakti që dikush mund të kërcënoj me jetë për një personazh se bën diçka në Big Brother, kjo tregon shumë për atë dhe sa serioz është gjëja, domethënë se shikoj në Shqipëri nuk të rreth njëri apo nuk të vret njëri për muhabet e Big Brotheri. Jo. Maksimumi për gjëra të tjera, të cilat unë nuk merrem fatmirësisht ose fatkeqësisht. Për mua. Ka të dy anë të medaljes. Mund të them fatmirësisht, nuk do është tip që do. Po, kështu që. Mendon se mund ta kishe bërë? Unë që S'ke vese, kështu nuk e ke bërë. Trahton fytyra. Është Vërtet? ka pasur një rast një herë kur kam pas dalur në X Club, jo kur punoja. Po aty çfarë bëje ti PR? Po prit more ta tregoj si histori se do qeshësh se ka të bëjë me këtë situatën. Edhe ishte një miku im, ishte te Kolltujet, ishte një grup gocash. Hajde tha të takoj, shkova unë takova. Dhe shoh se punë, shoh ishte telefoni. Dhe thonë po të kara telefoni. Nuk e pashun çfarë kishte si për telefonit, çfarë ishte shtruar dhe e derdha. Dëmi më i madh ekonomik që kam bërë në jetë. Ua! Dhe ai ç'a bën more thosh? Kisha telefonin. Po. Priti tha se ka ngel vend çik. Literalisht isha kështu. Qa bën, imagjinota që është në i shpi këtë. Kur e kuptova unë preva këto barat të këqia që ishin mbirë, tha. Kishte mbirë një bar i pastrova keq. plurat, gjitha i hoqa. Halal. Okej. Jemi të shtata? Ku jemi ju në? Shtata? Jo, prit, se ti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Këtu është Stefi, ë?
Okej. Ore, po pse më fal, ti do të bësh E ka marrë personale me Stefi. ti do të bësh sa bëri Stefi apo do të bësh pak më shumë se ç'bëri Stefi? Jo, te 10-a dyshojnë që do shkoj, po. Seriozisht e ke mo? Çfarë se dresh kjo? Se dërma, unë s'kam konkurrencë për rob. Për vetë Stefit. Stefi kishte edhe salca me vete. Me vërtet? Okej. Shko. E ta marrë me qetësi pse të nxitoj. Ha, merr kohën tënde. E lyve? Jo. Për të marrë. Çfarë po ha tani? Ku ha patate? Patate. Ty s'ka ngelur me patate, prandaj thua se po marrë patate. Shiko. Ideja është këtu. Që sa do ta zgjadë shkon para ka pak rëndësi. Jo, s'ka gjë. Do ta blesh çik. Po ç'ke more, ka mënyrat e mia unë. Mirë, dakor. Harrova pyetjen ti, prandaj po e zgjat. Jo, nuk po e zgjas. Kam një rubrikë për ty, se kam përmendesh këtë. Aman, seriozan, më thoj që s'është rubrika të zgjedh mes dy njerëzve. Të zgjedh mes dy njerëzve, të klapa. Pse ke inada atë? E urrej si rubrikë. Ja, prandaj do ta bëj. Kam një rubrikë për ty, apo. Ti e di që e kemi këtë tani, pse bën kot? Apo, ku shkoj? Apo. Apo. Okej. Shko, po e marrin shumë seriozisht njerëzit, prandaj u. Amo le se është kështu tash e marrin shumë seriozisht njerëzit tani. Na fal. Shiko, këtu bëhet fjalë. Na fal. Këtu bëhet fjalë, meqense ti je ekspert i Big Brotherit. Bëhet fjalë vetëm për njerëz Big Brotherit. Po. Këtu dhe ti pip mot. Po prandaj po. Po ne më ja vendos dhe efektin, vazhdon me efekte. Po thuaj o fjalën. Nuk e thot do të ka tik, bravo. Do t'i vëm pip, edhe pipit që ka bërë vetë. Atëherë, ti do zgjedhësh i dashur si ekspert i Big Brotherit që je, lojtarin më të mirë të gjitha korave në Big Brother VIP. E mos e s'isha që vështirë, besoj se ke thjesht. Kush apo kush? Apo. Laert Vasili apo Rozana Radi? Rozana Radi. Rozana apo Angel? Shkira. Angel. E vë? Angel apo Beniada? Angel. Angel apo Heidi? Angel. Apo Juldeda? Angel. Apo Gjesti? Unë ka paguar Angelin. Ham. Angel. Angel, edhe si për Gjestit? Po. Është fitues Gjesti. Edhe? Dakord? Angel apo Egla Ceno? Angel. A më ti e ke Sepse, shoqe? sepse Big Brother i parë, ndryshe nga gjithë Big Brother e tjerë, për mendimin tim ka pasur lojtarët jo vetëm më të sinqertët dhe më argëtuesit, po ka pasur edhe lojtarët më artikulues më të mirë edhe menduesit më të mirë të lojës. Që do thotë, nëse Egla dhe Gjesi për shembull e kanë fituar, nuk e kanë fituar përballë lojtarëve të njëjtit. Unë mendoj që nëse për shembull Angel që Ira Lapsi do ishte në një edicion me Eglën, nuk ka pasur asnjë shans që Egla të ishte fituese përballë Angelit. Dakor, interesante Egla apo Angel apo Dea sigurisht. Kush Dea? Dea Michel. Angel prap mendoj. Apo Romeo Veshaj? Angel. Apo apo Kristi Aliej? Angel. Shiko, Angel i ka qenë është një nga Po lojtarët. mos e justifiko më. Apo Kiara? Apo Efi? Me diferencë. Apo Olta Gixhari? E po duket sikur ngela unë me Angelin, nuk flam. Mund të ta mbashur deri në fund, s'ka asnjë problemi. Ne e dim që je sponsorizuar. Shiko, Olta e ka pas pak më të vështirë se Angeli, me të thënë drejtën, se ka hyrë edhe paragjykuar sikur ka qenë e paracaktuar si fituese dhe është përballur, pastaj me Luizin që ishte goxha i favorizuar jashtë edhe ka pas edhe shpeshherë dhe ndihmën e produksionit. Kush raste? Luizi. Luizi ka përgjigjuar në Big Brother që ndoshta banorët e tjerë mund të kishin qenë të përjashtuar. Kështu që E po qëndroi se shiste. pikërisht pra, po kjo nuk ishte Po shiste se ishte i mirë. Se nuk është se shiste se për sytë e bukur. A ishte i mirë apo ishte i pëlqyer nga publiku, janë dy gjëra ndryshme që jo gjithmonë përputhen, paktën në këndvështrimin Mirë, do ta themi në fund atë, po atëherë Olta Gixhari apo Angel? Angel. Angel apo Donald Veshaj? Tu mund të kisha hëngrë, se mund të mendosha. Ku ishim këtu? E më po prishe rubrikën e. Sa kopo më merr. Aty që të them që nxito, nuk nxiton. Po kjo është e bukur të bësh intervistë me mua. Bravo. Sa e lyva. Shishi. Nuk diega ajo, po jepi, mos ki merak. Po dogji. Po dogji do t'jap 50.000 lekë. Kjo edhe pa djeg fare, dogji. Nxjerrë këtë naftës. Ka shku nafta plago. Doing everything për naftën. Angel. Plako. Ti kam dha. Angel dhe prapë,
Dhe me thënë Angeli deri te nga lor 16 konkurrent. Angel apo Ilir Shaqiri? Angel. Angel apo Luiz Eli? Angel. Pra për ty zyrtarisht, lojtarja më e mirë që ka luajtur ndonjëherë në Big Brother është Angel. A ka marruar ndonjë emër që ti mund ta përqesh më shumë se Angeli dhe nuk e kam përmend? Jo. Angel është lojtarja më e mirë që ka luajtur ndonjëherë në Big thua. Për mua. Për ty. Pa. Edhe si për Luiz Elit? Po më. Ma shpjegoj që ka të muhabetin pse Luiz Eli është Po na hat celularët, po na ka kafshuar duart e Klajtit. Ç'a bën? Dogji? Jepi një 50 që këti. Ku i kam lekët? I kam, se më duke se kam vetëm euro. Dogji? Na. Nuk ma pushon 50 që ja plako. A që na bëre. Po tani? Hit. Ha? Pushoj? Pushoj. Jem më qetë. Ha mo plashko. Do, pushoj. Opa, si më dyko deti si këngëtar. Këndon ti? Jo. Sa keq. Gjithsesi më thuaj çik si ishte muhabeti. Prit. Me 200 euro, plako. O të përgjigjesh i mora. Mje pakuj more. S'ka ujë, çau, pi birë. Po pio birë, unë e di pse të kam vënë birë, se bira e shuan më shumë se ujë. E kemi zbuluar është gjetja e re jona kjo. Ta them si njeri. E djeg atë? Kam krijuar shumë tolerancë. Mua po ndjek, po jo. Bushe Sazan. Do birë. Patjetër. Po ti lyje pak më pak. Lyje çik më pak. Se dërëlli pas ke qenë. Po kur më thatë kur e lyva pak, më thatë pse e lyva pak. E lyva E lyve shumë. E lyve shumë plak. Edhe e thua. E ke ly shumë. Si le 100 qenë. Mano, ja ku ti këtu ti lajë, se ti marr, janë 200. Shover. Bravo. Që ta dini domethënë çdo i ftuar që vjen flak fare paguhet paktën 500 euro. Kupton? Ky ka ardhur falas, kështu që të paktën një gjysmë natë me këtë 50-ën. Që të ketë marrë Stefi Prifti ty 500, unë heq kokën, pa hajde. Jo, vetëm Stefi 500. Ishte edhe Endri 500, plus kishin marrë dhe një kitarist, 1500 vajti për ata tre. Shumë mirë. Po çmimi mirë se pastaj Ç'a bën pas programit? Skuqë patate. Për emisionin e. Ha, more veten. Pa tani, mos u llasto. Mos u llasto në video. Mos bërtit. Se nuk duron të ta zhurma tani. Merr kohën tënde. Nuk ja vërtet djeg se ti je shumë intolerant. I bie. Edhe kaq sa shkolla, pa dish për derë. Por si mund të raf Stefi ore? Tani në këtë gjendje që jam unë tani? E more veten se mirje. Halal e past. E more veten mirje. Për zotin. Po ja, akoma më dje goja, diqa. Të besoj. Klajdi, do isha provosh e ti më? Hajde, shtym kohën. Ta provoj thu? Hajde një moment ose fjetë e gjuma ndaj ose çfarë bën merren në TikTok. Hajde Klajdi. Unë kam bërë 3 herë pompa me atë salcën aty. Po ta Si dish. pse merr patatet e ati, më merren aty. Jo, hajde këto. Kjo është? Pa. Po, më zo. Dogji? Dogji shumë? Shtoje baftjar. Jo, i kthe pas kam. Jo, kam varuar. Ua plako, qa më bëre? Mos qesh. Ha more. Po mos u bë drama queen tani. Unë jam dramatik si natyrë, po kjo... Je shumë dramatik. Pastaj thua kam bërë Qa kam bërë? kam bërë terapi, thua kam. Ha po mos më bëj bua sikur se të djegore. Le ke se po dalin lodhra syt. Ç'bën tani? Po pi çiko ç'bën, po pi energji kanë. Po ç'do ja pive Klajtit? O zoti ma. Andi? E she? Karma? Karma? Karma ore. Qarë? Karma ore se vete çast të nxjerr ajo goj pikante gjithkohës me spec. Si ku do shkosh me karmën time pastaj? Ku Me do cilën? shkosh? Ja, të kësaj që më bëre mua Unë do të paguaj sa do në fund. Ç'bën tani? Do bëj pi tjetri tani. Po pse pi të Klajtit? Mendon se të qetëson e Klajtit? Jo e Klajtit. Ajo pija që po pi zakonisht. Jo të mano me mendjen e pijen që po pi Klajtit. Jo të showbizit.
O plak, mos bë be të bëj be. Pikësisë. Ha mos e kaloj tani, mos bë dramatik tani. Çfarë do nga jeta ime tani? Dua përgjigjen. Pse? Iku tani humbi dhe ajo magjia e pyetjes më burrë. Kemi bërë pyetjen, kam harruar pyetje, çfarë do të pyesja. Unë mbaj mend. E di që e mban mend, po pse s'përgjigjesh? Se po përpiqem të hiq të djegur nga goja. Iku tani, pse zotri? Kur ai është lojtari më i mirë i të gjitha kohërave sipas shumicës dërmuese të audiencës, kur ai në edicionin e tij kishte show-n më të madh, kishte vizibilitetin më të madh, audiencën më të madhe, kur njerëzit e pëlqejnë aq shumë mas, kur e provuan tani në edicionin e fundit të Big Brotherit, u fut brenda dhe ndryshoi komplet dinamikat mbreti. Si ka mundësi mund thuash tani që Angel Shkila është lojtare më e mirë? Kot për të diferencuar, do vëmendje, prandaj e bën. Edhe Rama ka marrë 3 mandate, pa e bën kjo kryeministrin më të mirë shqiptar? Po në raport me tjerët po, ore. Ne nuk po themi që Luizi është lojtari më i mirë potencial me perfekten, po themi Luizi është më i mirë në raport me konkurrentët e tij. Ndërkohë unë s'mendoj kështu. Unë mendoj tjetër gjë. Po ne mund ta bëj të kundërtën, mund të bëj avokatin e djallit, them që fakti që Gazbardi s'ka marrë për shembull e bën detyrimisht një kandidat mirë. E di, ishte që ka komplikuar në këtë moment e djegje, por gjithsesi ç'rëndësi si ka. Pse duhet të fiksohemi me gjëra të tilla? Unë mendoj që i qëndroj asaj që thash në pak më para, që banorët e Big Brotherit të parë. Do gjë? Do gjysyri, fërkova syn. Ti më shumë po kujdesesh për atë se për mua. Më vjen keq, po shiko si është bërë. A më kush syri? Më përbalon. Gjë që nuk duhet bësh kurrë në televizion është të përkosh syt. Ik shplaj. Ti futu krejt në dush plak ose? Dakor, kam dhe një gjë për këtë Big Brotherin e sotëm, që mos të Okej. Wow. E Klajdi. Ha, Jo, kjo është hija e Klajdi. Po Klajdi. Ta këshim në një vdekje të qaj tamam. Hajde dil që t'tregoj që në kamerë. Hajde Klajdi. Ta kuptoj njerëzit sa vuajta unë. Pse nuk pranon që ke pira shash? Pse nuk pranon, po thua më djeg... Dakor. Nëse... Sa batuta të qia do kisha unë në këtë momente, po si them, jo, si them do. I heqim. Jo. Kur provon k***in për të parë. Është budalla. Unë e kam bërë 3, ti e ke për parë, ba? It feels gjithmonë si hera parë. E të mërshme. Unë do them emrin e personazhit Bigut, dhe ditë do më thuash cila mund ishte kafsha spirituale. Miri. Ujk. Ujkë. Selina? Sorkade. Në thasë do ishte ujkonj. Jo, sorkade. Havash. Kristi? Kristi. Bajame. Se shkafsh. Kafsh. Pse është interesant Kristi. Kështu je pari i murr, ma i 2 kg rob, po. Qua, ty ku duhet nëzitoj të këtë rubrikat e ty vonon, është e të meshme. Antikonformist komplet, e para që të vjen kur e mendon, çfarë? Njeriu duhet jetë antikonformisti pas George Orwellit, hello. Po, kush është ky? Ka qenë futbollist. Mirë shpirt për këtë program. Më thënë kafsh ti mo, bëj punë. Unicornin pra që the. Kristi unicorn. Jo, more. Jo, more unicorn Kristi. Kal mbase? Kal? Ja, s'të vjen shumë. Ja, s'të ke kal. Ponin maybe. Tani nga fundi. Tani poni do bësh dhe pse poni janë nga fundi që ra thua? Jo poni këngëtare. Jo, nga fundi po. Jo, më jo. Ha, jo. Është interesant se në fillim ka qenë shumë. Mirë, mendo për Kristin Mateo. Ari Murm. Rogerti? Cila është kafsha me Rogerti do shkonte Ariu. Jo. I kafshi që mund taj. Është Skari, mbretit Luan. Mere si dush. Skari të mbretit Luan, dakord. Luan i keq pra. Stenaldo? Një kafshu që e... Shiko, në fakt, Stenaldo është besnik, është smart. Qen? Po, atë do të paja, qen. Në kuptimin e mirë, gjithmonë. Kuptimin e mirë, sigurisht. Edisa? Edisa është edhe e re, është... Duket shumë si kaproll. Kaproll. Juela? Gjarpër. Nikol? Kam shumë Nikol është si insekt. Insekt. Është shumë si insekt. Dakor. Artani? Po insekt, jo insekt gjithmonë negativ, po
E kuptoj. Milingon. Flutur. Okej, flutur. Është bukur. Nuk e them flutur. Është edhe e bukur. Është edhe bukur. Artani? Slothi nuk e di çfarë kafshë është ai. Është ai Bradipodusi, ai që ecën ngadalë, ai australiani. Po, Gimbo? Gimbo, panda. Panda. Brikena? Ajo mund të jetë unicorn. Pel. Një pel. Pel, se edhe rri kështu si pel. Po, është. Dhe nuk tham Kristin, çfarë është Kristi? Ha pra Klajdi. Futi, jo t'ja futi. Ore, po shpun ke me Klajdin ore, Po t'mi japi ide, more? Kristi. Qelbës. Avash. Po si mo Qelbës Kristi, ai se na kuruar lidhet me detaje, Kristin, kemi, Qelbës. ai është super i kuruar tani. Edhe super shumë i talentuar. Kush është i kafshë që këndon, që ka zë, që jo këndon? Gjel. Gjel. Kanarina. Kanarin do thënë. Kanarin, po. Ë? E gjeta. Bilbil, se është Bilbil Jugu. Po, Bilbil. Bilbil, Kristi e gjetën, po, shumë mirë, bravo, e gjetën me të parën, shumë i shpejt ishte dhe kjo, shkojmë tek teta. Do ta barazosh Stefin? Hajde më barazosh Stefin tani. Lyej pak. Bismillah dhe bëkryqin. Po, mos e E ke parasysh një sken filmit të The Mummy, filmi, që është ai skuthi që rri me mumjen edhe që ka gjitha varset e çdo feje të mundsh. Plako, kur ty të do që marrë sa e lyve, unë s'kam dërmend ta lyje. Jo, plako. Pa më shiko, I will not get there, jo. Më shiko. Do hysh si lojtar me të shtu të paktën. Lyej pak. Më fal, të gjithë kanë shkuar deri në fund? Po. Betohem. Të betohem. Bëu çik se dërli. E po që do vdes duke konkurruar Stefin. Kaq. Prite? E lyva. Po, mirë, dakor. E çfarë do të thosh? Stefi u ly më shumë. Disa të plasë në këtë pikë, plako. Që ke frikacak ti, ore? Që ke frikacak, ore? Nuk e di. Ti e pe ç'bërja ai, si vuajtja ai? Qa i lyo syt. Të keqen vlla jot. Klajdi, je gati për rubrikën? Rubrika e famshme. Ndërkohë që ti po, çfarë po bën? Po e kalon direkt me birë që mos ta ndjesh. Qa hileqari që është? Çfarë hileqari që është? Letrën se lexove, do flasësh apo do Letrën do e marrë Andi me vete? Ja, mirë, okay. Cila është një punë që do ta bëje kur sa do lekë që të jepin? Punë. Çdo lloj pune që do më duhet të çohem herët në mëngjes. Je tip zognate, ë? Rri shumë? Çfarë flet? 3-4, kështu? Andi zhvish. Varet. Po sigur da haje ti, jo. Më radhë. Nxjerrë kraun. Po prit ma si që nga kjo mati atencionit. S'është mati atencionit, është detektori i së vërtetës. Okej. E rëndësishme është që jam barazim me Stefin. Çfarë ta ke barazuar Stefin? Po shtrëngoj apo? Çi, duket që ka eksperiencë me tensionin. Po se Ja, ke mata? kam atencionin sepse isha në shkurt smur, kështu që. Ishte në shkurt smur? Po me pneumoni. Ç'a thuar? Pa 50% mushkërisë. So jam rikthyer nga vdekja. Po ku ja ke Ti do të vënë? thosh Tu di unë vëllai. Ore, vihet këtu zakonisht. Açmë, po ti ja bëre kurs në Janin për këtë burr. Ja, mjekësia shqiptare. Nëse shif ministrin e mjekësisë. Falem mos u bë njerëz nesër Ministrin e mjekësisë. mund të të vi ofertë. Ministrin e shëndetësisë, jo. Mund të të vi. Nuk fare pranë kështu. Mund të të vi ofertë kështu pse po leni më këto mund të jetë masditë puna edhe ti je në rregull. Njerëzit e dinë që Sa nga unë thënë? Jo, kjo është e mira, në fakt edhe që unë jam actually i lumtur, është që njerëzit, si më thënë, më njohin për karakterin që kam, edhe nuk është se tentojnë të bëjnë Po, pra, kompromis. po, qartë. Kështu kanë thënë shumë lutë. Pasi e kaloj, do ja marr realisht to lekat. Po më mat tensionin dikush që s'm ka follow ndërkohë. Kjo e bën që ti jetë objektiv. Pyetja e parë, të lutem Klajdi, veshe sy këtu, atë ka ndodhur ndonjëherë të publikosh një lajm që e di që nuk është 100% i vërtet, vetëm sepse do mund të ishte Ja. klikues. Gënjen. Një. Cili është artisti që të ka ndërtuar? Po ku do shkosh pastaj dy? Cili është artisti? Po çfarë ti bësh aty ku pierdh ai? Ai jeton kombinatë. Cili është? Ne kemi ca miq kombinati. Po, sa ka ai në kombinatë? Hajde vllai, Të hajde. vdesun si janë bërsyt. Cili është artisti që të ka kërkuar më shumë të mos publikosh një histori për të? Ja, s'ka kërkuar asnjë. Sepse më nise
Jo, s'ka kërkuar kot. Ama do gjesh emrin sikur po lexo Se do horoskopin. vazhdosh. Se do gjej emrin. Nuk ja ka kërkuar njëri. Çfarë? Çfarë? Ke Plako. shumë i poshtë klet. A ka ndodhur që një artist të ofrojë diçka në këmbim të një lajmi që mos të dalë Jo, për shembull para gjëra Jo, shumë. jo. Ja, s'ka ndodhur. Sa po thasë ja ka kërkuar njëri. Kështu që jo. A të ka ofru, thash? A të ka ofru njëri, domethënë ndonjë. Jo, nuk ja e dëgjova. Ai ndërkohë s'do fare. Sa shpesh ndodh që portalet të marrin lajme nga menaxherët e artistëve që publikojnë Shumë shpesh. Marrin shumë. marrin shumë Ore, këtë? a është e vërtet ajo, jo marrin shumë se s'po lexo ta thash atë jo s'po lexo horoskopin aty. Okej. Qëndro aty. A në eksperiencën tënde, a ka persona në showbiz që janë shumë të sjellshëm në ekran dhe Po. shumë të vështirë në prapasken? A të ka ndodhur Është e vërtetë. Është e vërtet. A të ka ndodhur një herë që të njohësh ndonjë personazh i cili siç është publikisht është dhe në të vërtetë? Po. Kush është ky? E vërtet kjo? Do thosh emër? Shumica atyre që kam miq, ka një arsye pse janë miq. Se unë nuk kam miqësi me çdo artist. Pra ka disa lloje miqësish. Nuk po gënjen. Po prit more të mbaroj. Okej. Ti më shif mua jot ose po prandaj përgjigjet ai se po e shef. Ka disa lloje miqësish, janë marrëdhëniet ose miqësi që ty do duhet ti mbash për shkak të punës, për shembull, dhe ti je shumë mirë, dhe kam miq me të cilët ne punojmë që realisht na ecën muhabeti dhe kemi shumë gjëra të përbashkëta. Dhe këta miq janë arsye të përbashkëta se janë të vërtetë ashtu siç janë në Zuri gjumi, valla. ekran. Ka të drejtë. Domethënë me atë që hoqi Ka të ai, drejtë. kjo i duket Ka të drejtë. Sa nga romancat e showbizit janë reale dhe sa janë marketing? sa nga. Domethënë si, është shumica kështu apo shumica ashtu apo mendon se janë Mendoj që janë reale. reale janë? Mendoj që janë reale. Nuk kemi ne Nuk shqiptarë. është e vërtetë. Pirë. Nuk janë shqiptarë. Ore, mund thua pirë aty ose ai është profesionist në atë gjë që bën. Po ofendove doktor Klajdi. Shumë Kemi parë sa të rreth gruaja në TikTok, plako, mos bëj seriozi. E vërtetë kjo. A ka ndodhur ndonjëherë dish në një histori shumë të madhe, mos publikosh, mos bësh? Për shembull, lidhjen e Sarës dhe Ledrit në fillim, unë e kam ditur Kujt car? Ha, këtu më ditë. Ish gruas vet pra. Ah, Unë e kam ditur 2 vite para se të bëje publike. ç'a thua? Po. Kam 2 vite para se ta dinin dhe ata, është e vërtet? Jo para se ta dinin ata. E ka di shumë më përpara. Po tani me kë është Ledri? Po e pam gjithë ishte me Gjensilën pra, në Paris, krap. Ka dal lajmi mo. Thuaj po. Po, mos më takon të flas se kam besin mike edhe. Kë? Po janë ndarë mo. Po ç'ke? Ndihet keq besa. Ore edhe unë e kam besin shumë mik. Edhe unë Po, e kam. Ç'ti bëjmë tash? Ta Ç'ti ka pretendojmë që Gjensila nuk ekziston. Edhe Besi ka vazhduar jetën. jetën. Edhe ja, një nga debatet që po ndodh tani për shembull është se si njerëzit po e sulmojnë Gjensilën pse ka vazhduar jetën me Ledrin për shembull dhe lidhen bashkë. Dhe ndërkohë janë shumë të lumtur që Besi ka vazhduar jetën. E po Besi në këtë rast duket sigurisht viktima e gjithë gjës, kupton? Dhe Ne nuk i dim atë Dhe gjë. kjo si shoqëri na tregon që jemi pak sa misogjen. Pra kemi shumë të thjeshtë për të pranuar që burri pranon vazhdon jetën dhe jemi shumë të vështirë që gruaja nuk Nuk është eksakt ashtu. Pse jo? Mund ndonte edhe komplet e kundërta. Mund ishte, shiko, Kur ka ndodhur ndonjëherë që është sulmuar burri për ndarjen dhe nuk është sulmuar gruaja? Kur ka ndodhur? Ti pjesë e Ledrit është Edhe te Ledri Ledri është është- sulmuar. nuk është- Ledri është sulmuar më shumë se Sara. Se Ledri nuk ka bërë ndonjë. Allah ta bëf zoti. Më fal, po. Allah ta bëf zoti, mbyllja gojën këtij. Jo, po edhe Sara është sulmuar. Sara është sulmuar se kanë thënë e ka dashur për famë, edhe ka vazhduar dhe u sulmua kur dolën lajmet për Ne, ma lidhjen me tani- Erik Fullanin. A u sulmua? Eriko po, ajo jo. Si Eriku pa jo. Ajo pra u sulmua se ishte grua me fëmijë dhe e sulmuan se gratë me fëmijë duhet të rrinë single gjithë jetën, sipas shqiptarëve. Po pyetja rradhës? Okej. Falni se kemi kaluar 8 marsin, jemi se unë jam Cili është sekreti më i madh që publiku nuk di për showbizin? Dhe nuk do të flas për emra specifike, di që sekret. Unë nuk mendoj që ka një sekret, sepse njerëzit ka janë shumë sekrete. jo shumë sekrete, po njerëzit i dinë, janë mohabete tavolinash. Ke Domethënë, ndonjë pyetje? dhe kjo është e keqe që janë mohabete tavolinash. Kjo pjesë e sekretit a duhet ta fusim Ardit Xhebren? Komo? Ardit Xhebren ke sekretet? Pse? Po thash
që kam, ha? Apo ja. Jo, more ç'punë. Hiqe se na hongri ky. Hiqe. Bravo, Jori. Ik E kaloj testin e vllashko? Vazhdo ke puna jote. Kur thashun që i herë, pravon, gjithmonë do të pëlqej, mund të hash ti ndërkohë, unë mund të kem ndaluar, por ti mund të hash ndërkohë që. Jo, po sa ngreti ç'kuptim ka? Mirë. Po thoja, po në fakt mund të shkoj atë 8-9. Po hajde pra lyje drejt. Hajde se nuk di kaq shumë. Kaq. Ja më ja, ha. Kom s'po hamë. Ja, shika, s'jam aq skuth. Unë dukem shumë po s'jam skuth, me thënë drejtën. Lyje sa e lyva unë, hajde po të. Shua, shenjë mos ta lyje. Do ta fshish te bluza. Jo, more, kam blerë sa qimet e kokës ta fshish. Është e shtrenjtë? Jo shumë, nuk vishem shtrenjtë, s'pëlqejnë markat të gjëra. Hangri got në birrës vetëm që mos i djeg. Dakor, Stefin. Po te gocat kush është prezantuesja? Prej. Ja, po tani ideja është të flasim, por s'kemi ardhur nga ham. Ha, ç'ke? Televizja jote hundve s'pëlqej, po hajde. Por e shqipës me referencë, sa herë më ke marrë mua referencje për vëluar. Më shikon mua të qetë, vazhdo. Unë e për vëluar e ka hëngër. Ja, i Doj shumë ai. Ka djeg shumë. Ç'a ke? Nga gocat, prezantuese? Pse të razin kal? Kale pa pëshor, si vjen. Vërvat. Qa është e? Vërvat, e di ç'a është, se di. Është dialektore, nuk e di ç'a është vërvat. Ti që dilje. Vërvat është shamshor në dialektore. Faleminderit për komplimentin. Mendoj që për reality show është Arbana. Arbana? Jo për reality, më në total, po thënë. Por nuk... Alkeda. Është më e mirë, Alkeda është yll. Edhe Alketa është. Shumë e mirë. Prit. Mendoj që overall, Overall, atë më thuaj, për mendimin tim, është Alketa. Duke marrë parasysh dhe plus minuset e të gjitha. Mendoj që Alketa... Po overall tek meshkujt kush është? Pra Ledioni i rim? Po mendoj që Ledioni, se nuk kemi më tashmë. S'ka më, jo, shëndotuar, nuk ka më. S'ka konkurrencë meshkujt shumë. Nuk kanë Që më. kur kam i nga televizioni, Iku Rudhizmo dhe sikur e lanë gjithë pastaj. e di. E rëndësish, kisha shku tek e 10. Është tota pyetje. Po çoj, pse do futesh te Lisa Zez? Lista zez pse? Lisa Zez është ata që s'ja dalin. Që s'ja dalin. Ne, do të thënë çdo emision do përmendesh që s'ja ke dal. Tek çdo i ftuar. Do themi Jo, më unë shkova të 9-ta, si që kam... Po, do të çosh të 10-ta. Po ja futa Stefit, kështu që Stefi është ai i fundit. Po qartë, po do t'rregoj për shembull të vetën që nuk ja kanë dalë në këtë emision. Plako, ma kishte ndjer mua ç'a thuhet lart e poshtë. Zë ishim këtu, po hajde. Tani çfarë do bësh, do ta lyesh? Jo. Jam rregull shumë. Fjalët e tjerëve të fitojnë. Je se dërli. E pranon humbjen. Po more. Shiko, Ti ka një gjë për humbjen që Pse si e futi në bik, po le këtë tani? se s'më pëlqen si Ke format, frikë po. mos ekspozohesh? Jo, ç'e ekspozoj, mos kam gjëra për të fshehur, po. Po jo për të fshehur, po të nxjerrët se tani ti je në pozicion e kritikës kundrejt atyre që janë brenda. Dhe është më e lehtë sigurisht ta shikosh lojën nga jashtë. Është për shembull Sigurisht. Por parasysh. unë për shembull nuk jam shumë i jetur për të qenë i famshëm. Ma leta. S'jam or plak. Shimo. Po s'jam more. Po si mos je jetë? Po s'jam të i gjithë jetur. duan një Më lloj forme. pëlqen vëmendja, më Vëmendje. pëlqen vëmendja, por nuk më pëlqen të jem aq shumë i ekspozuar, nuk më pëlqen ajo gjëja dhe unë e di si funksionon informatikë se kam pas temë diplome. Reality show dhe programet kulturore nuk kam pas temë diplome dhe e di shumë mirë si funksionojnë. Prandaj dhe më vjen qesh kur njerëzit mendojnë që aty pritet të jetë drejtësia më e madhe në botë, kur në fakt nuk është. Si formatet janë në mënyra të tilla. Kanë kërkuar? Nuk më kanë kërkuar, sepse unë gjithmonë kam qenë shumë, jo, po më dëgjoj, more, po përpiqem të jem shumë serioz. Unë duke qenë shumë vokal për dëshirë time për mos më qenë, s'kam se vin. Pra qofson them nuk më pëlqen Rudhizmo, nuk më pëlqen programi E Rudhizmo. di sa do shista ma po të shkoje ti për shumë. Po nuk do shkoja, po jo. Po shkore, po të të premtoj në isha si stresi që them 3 muaj nuk do shkoj dhe shkoj për banorja më e ri është stresi. Nuk Po varet më se mund të nëse ti e di, ë. Ti e di. Jo. Tani çfarë po bën i dashur? Tri përpiqem të mbijetoj. Tani ne po bëjmë Musexin,
që mendoj që ti duhet vish, ta provosh një herë, ta shohësh si është. Ku? Çfarë? Musex. Musex, po? Musexi është panajeri i parë i muzikës dhe i artit kreativ, jo vetëm në Tiranë, po në gjithë Ballkanin. Është për herë të parë po ndodh tani? Ka ndodhur vjet për herë të parë. Okej. Këtë vit është viti i dytë dhe shumë herë më i upgradeuar. Kemi të gjithë piramidën në shërbimin ton. Do të vinë aktorë të ndryshëm të bizneseve kreative, qoftë të fushës muzikës apo të fushave të tjera të artit, të cilët do të vinë për 3 ditë, 16, 17 dhe 18 prill në Tiranë, dhe çdo darkë në këto data do të kemi nga një natë festival. Nata e parë është nata e muzikës elektronike, dhe do kemi 2 DJ që janë Grammy nominated, dhe pas orës 12, duke qenë se jemi në piramidën nuk lejohet, ne shkojmë në underground ku na pret muzika techno nga një DJ japonez. Pastaj nata e dytë është nata e muzikës hip-hop, kemi MC Creation, Lyrical Sound, Nela Hayatin dhe shumë të tjerë. Dhe nata e tretë pastaj është nata që vjet na ka rezultuar më e suksesshme ndaj të gjitha, që është nata e muzikës rock and roll. Kemi Elita 5, Eugen Bushpepon, Abedata Demin, të cilat besoj do të ty besoj, cila na do vishti. E treta më intereson shumë. Edhe e para, elektronika shumë. Mosha. Jo, edhe elektronika shumë, nuk jam shumë tek hip-hopi. Ne munduar që t'i përfshim të gjithë grupë moshat. Është shumë e thjeshtë të bësh një festival vetëm për të rinj. E qartë, kuptoj. Një shprehje Adele për shembull ka qenë nëse unë bëj muzikë për 20 vjeçarët, kush do bëj muzikë për 30 vjeçarët. Domethënë është janë njerëz domethënë që duan të argëtojnë. Si? Çfarë kanë ardhin kjo? Ma çish kjo tani na mamano burr tani kush do bëj për 30? Ata që janë 40. Dikush tjetër më? Kush për shembull? Kush po bën sot muzikë nga shqiptarët për grup moshën tënde? Se dikush bën për grup mosha më të reja në fakt. Të gjithë. Shiko, përgjithsisht grup moshat e vjetra dëgjojnë muzikën që kanë dëgjuar për 20-30. Po kjo s'do të thotë që po kjo. Dakor. Alban Skënderaj do mund të bënte. Po Alban Skënderaj aktualisht nuk bën këngë për 30 vjeçarët. Bën këngë për të rinjt. Jo. Ja ke gjuar këngë të fundit? Jo. Ai po ha pra. Faleminderit. Dakor, atëherë jemi në fund. Të 10-ën e le. E lash që dikush më superoj, nuk është, jam modest. Nuk do 39 kanë superuar deri tani. Po mirë, më plas. Po si se provove çfarë? Po jo. Do të diferencohesh, e kuptova. Shiko, nuk jam as Stefi, nuk jam as tjera, dhe jam këtu. Do të diferencoj, ka qenë që dimi që në fillim. Edhe thot pastaj nuk duhet futem big. Unë uroj sinqerisht që ty të bëhet ftesa për Bigun, edhe më në fundarish bësh ëndrrën tënde realitet, ti refuzosh. Për te çdo lloj shakaj unë të uroj shumë suksese në çdo gjë që bën. Unë argëtohem jashtëzakonisht shumë me çdo lloj gjë që prodhon, më pëlqejnë shumë gjitha postimet e tua, të gjej jashtëzakonisht kreativ, shumë funny, edhe realisht ato mesazhe që përmende që kanë nuanca dhe grimca ngacmimi me baza social edhe mesazhe. Edhe atë e kuptoj shumë mirë dhe më vjen shumë mirë. Komplimentoj për gjithë karrierën tënde, që mendoj se është shumë e suksesshme në atë që ti ke zgjedh dhe të uroj. Tani do qajmë vërtet. Lartë më lartë. Ja, Mario. Ti jetë kam shumë për se sidomos kur vjen nga personazhe që unë për shembull kur kam qenë adoleshent i kam ndjekur programet e tua në Met TV dhe në NTV, dhe kur vjen ky momenti jam shumë i lumtur edhe shpresoj që kjo gjëja të vazhdojë akoma më shumë, se unë nuk jam i mendimit që ne nuk kemi djem dhe burra të suksesshëm ose të ekspozuar kur ra muhabeti Ledionit, thjesht ky realiteti jon i struk pak që të mos e bëjnë këtë gjë, po unë mendoj që ti duhet vazhdosh ta bësh këtë gjë, ndoshta edhe gjëra më të mëdha, se realisht duhesh. Të falenderoj. Filloj të mendo tash. Janë qoka që kthehen brenda emisionit. Ja, more, hase. Unë vuaj ta këtu thot qok. Ja. Klajdi shkret hungry. E miq, ju falenderoj të gjithë juve që na ndiqni, shpresoj ta keni shijuar intervistën, nëse po dhe nëse i shihoni në tërësi, ju ftoj që të na bëni follow në të gjitha rrjetet tona sociale, sigurisht dhe Hoje Media subscribe në YouTube. Dua të falenderoj gjithashtu edhe sponsorat tan, Bumbu, sallamet tona gjithmonë, dhe Argjendari Donaldo që gjithmonë kujdeset për dhuratën e të ftuar. Kjo është një dhuratë për 8 marsin, besoj. Faleminderit. Nuk e di, ç'mban kjo tok, nuk e di me këta çuna. Okej, me këta çuna. Okej, Klajdi. Mene, tash vetë mbyll programi. Ne do të takojmë sërish puntat në radhës, deri atëherë kalofshi sa më bukur, pafshim.